Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Me Sabin nuk kemi raport, Ilir Shaqiri flet për herë të parë për prishjen e miqësisë mes tyre. Pak ditë më parë në programin ABC në pasdites ishte i ftuar balerini dhe fituesi Big Brother VIP Albania, Ilir Shaqiri. Biseda me të u ndalën disa drejtime, familje, pjesëmarrja e tij në formate të ndryshme televizive dhe miqësitë të cilat ka krijuar aty. Për sa i përket raportit me Sabianin, me të cilin pati një miqësi shumë të ngushtë, të krijuar brenda shtëpisë së Big Brother VIP, por më pas u përfol për një përçarje. Iliri rëfeu se nuk ruan më asnjë lloj raporti. Me Sabi nuk kemi raport, secili ka jetën e vet. Ndoshta kjo edhe për sa i përket dhe gjërave që u than dhe gjërave që u bën. Nuk kemi komunikim, ka çudi dhe ka një lloj keqardhje sepse u transmetua një mesazh miqësie shumë i lartë dhe me shumë vlera, por ama kur fillon të abuzohet me miqësi, kjo pastaj nuk është më miqësi, theksoi ai. Gjithashtu ai foli edhe për komentet mbi faktin se pse pranoi të ishte pjesë e Dance With Me dhe refuzoi Dancing With The Stars. U fol për shumë gjëra, aludime nga më të ndryshmet, sikur nuk doja, sikur nuk më donin, fakti është ajo që shkruajta. Unë preferoj që t'i them gjërat vetë, mos t'i interpretojnë të tjerët. Kam mundësi ta bëj këtë gjë dhe e kam bërë gjithmonë shumë shqeto, siç the edhe ti. Po abuzohe me lajmin sepse nuk është e drejtë që të ketë transformime mendimi, sepse unë nuk isha dhënë asnjë lloj mendimi. Kështu që unë ndjeva ta sqaroj këtë gjë, është thjesht një moment kur njerëzit nuk flasin, kur nuk e komunikim dhe mos komunikimi të çon atë që është përfundimi i gjërave.